I than ja Rasul Allah, as lufta në rrugën e Allahut Azza wa Jall pra nuk e zaventon dhe nuk është më me velerë se sa ibadetet të cilat kryhen në këto ditë. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, as gjihadi, pra as lufta në rrugën e Allahut Azza wa Jall nuk është më me vlerë se sa veprat e mira të cilat kryhen në këto ditë. Pra preferohet agjerimi. Në këtë ditë ajo vëllezër preferohet që ne ta madhrojmë Allahun Azza wa Jall, të bëjmë tekbir sa më shumë. Tekbiri i përgjithshëm, pra me thonë Allahu Akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, walillahi alhamd. Më i pikëlluari, me zemrën më të pikëlluar, më i dështuari në këtë ditë është shejtani, djalli i mallkuar, për shkak se ai e din se çka do të thot dita e Arafatit. Vëllezër preferohet të agjërohet sidomos dita e Arafatit. Dita madhështore e Arafatit. Dita e Arafatit ka një vlerë të veçantë o vëllezër. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Allahun e falenderojmë, salavat dhe selam mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dërgojmë, mbi familjen e tij të pastër, shokët e tij besnik dhe trima, dhe mbi të gjithë ata të cilët e ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar besimtar, sa e bukur është jeta e muslimanit. Po sa përfunduam adhurimin e muajit të shenjtë të Ramazanit, muajit të bekuar të Ramazanit, Allahu Azza wa Jall ka përzgjedh dhe ka bërë perioda për besimtarët dhe stina të adhurimit që ata çdo herë t'i shfrytëzojnë benefitet dhe dobit e këtyre stinave dhe të jenë të vëmendshëm ndaj këtyre benefiteve që të arrijnë dashurinë Allahut Azza wa Jall dhe të arrijnë që të futen në xhennetet e Allahut Azza wa Jall dhe të arrijnë kënaqësinë e Allahut Azza wa Jall. Allahu, o ju vëllezër, është Ghafur Wadud, është falës dhe është i dashur Allahu Azza wa Jall. Prandaj Allahu Jalla wa Ala thot në një ajet në Kur'an: "Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar." Thot Allahu Jalla wa Ala, o Muhammed, Zoti yt krijon çka të don dhe përzgjedh çka të don. Abdurrahman as-Sa'di rahimahullahu ta'ala në komentin e këtyre ajeteve tregon se Allahu Azza wa Jall po na tregon me këtë ajet se vetëm Allahu Azza wa Jall është ai i cili zgjedh dhe veçon çka të don, qoftë ajo prej kohrave, qoftë ajo prej vendeve, qoftë ajo prej stineve dhe qoftë ajo edhe prej muajve të vitit. E ne e dim se muajt e vitit të Allahu Azza wa Jall janë 12, mirë por 4 prej tyre janë të shenjtë. E pikërisht të dashur vëllezër, sa po jemi futur në njërin nga muajt më madhështor dhe njërin nga muajt e shenjtë, ku veprat shumëfishohen në shpërblimet e tyre. Jemi futur në muajin e një adhurimi të madh, një shtylle të madhe të Islamit. Jemi futur pra në muajin Dhulhijja, në muajin e Haxhit. Arritja e këtij muaji vëllezër është një benefit shumë i madh dhe është një shans shumë e madhe, e sidomos 10 i parë i këtij muaji, ku Allahu Azza wa Jall e ka gradu me grada të veçanta. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një hadith të cilin e transmeton Imam Buhariu nga Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Ma min ayamin al-amalu as-salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani al-ashr." Qalu ya Rasul Allah, wala al-jihadu fi sabilillah? Qal: wala al-jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi wa lam yarji' minhu bi shay'. Allahu akbar.
Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk ka ditë që veprat e mira janë më të dashura te Allahu azza wa jall se sa veprat e mira që kryhen në ditët e 10 ditët e para të muajit të Dhulhijhes. Shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duke e ditur vlerën e luftës në rrugën e Allahut azza wa jall, gjihadin, veprën madhështore, i thanë: ja Rasulullah, as lufta në rrugën e Allahut azza wa jall pra nuk e zaventson dhe nuk është më me vlerë se sa ibadetet të cilat kryhen në këto ditë. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, as gjihadi, pra as lufta në rrugën e Allahut azza wa jall nuk është më me vlerë se sa veprat e mira të cilat kryhen në këto ditë. Përveç, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, një njeri i cili del me veten e tij në luftë për Allah, në luftë, në gjihad, në rrugën e Allahut azza wa jall, del me veten e tij, pra me trupin e tij, dhe del me pasurinë e tij, dhe me asnjërin prej tyre nuk kthehet mbrapsht te familja e tij. Pra humb jetën për Allah dhe humb pasurinë e tij të gjithën për Allah. Vetëm ky mund ta zëvendëson vlerën e këtyre ditëve madhështore. Po ju vëllezër, në këtë ditë, nga se është shtylla e pestë e Islamit, haxhi, ku tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, al-umratu ila al-umra kafaratu ma bainahuma, umrja deri në umrën tjetër i shlyen gjunahet që ndodhin mes tyre. Mirë po tha për haxhin, haxhi nuk ka, haxhi i pranuar nuk ka shpërblim tjetër te Allahu azza wa jall përveç se xhenetin. Lutim Allahun azza wa jall që haxhiton të cilët e kanë marrë rrugën për në haxh, që ta kryen shtyllën e pestë të Islamit, Allahu azza wa jall t'ua lehtëson dhe t'ua pranon adhurimet e tyre. Dhe Allahu azza wa jall t'ua pranon haxhin dhe të kthehen në vendet tona shëndosh e mirë me gjunahet të falura, ashtu sikurse dita kur i lindi nëna e tyre. Po e vëllezër, cilat vepra preferohen që njeriu t'i bën gjatë këtyre ditëve? E para, e vëllezër, prej veprave që preferohet që njeriu t'i bën në këto ditë është të pendohet Allahu azza wa jall dhe ta vendos që do t'i shfrytëzon këtë ditë në adhurime dhe dita të tjera të cilat vijnë dhe do t'i kalon gjatë jetës së tij. Pastaj, e vëllezër, namazi, sidomos të ketë kujdes për namazin që ta kryen në kohën e tij, mos ta neglizhon namazin. Ai i cili ende nuk ja ka nis namazit farz, le të ja nis që ta kryen farzin, namazin të cilin e ka obligim. Namazi është vepra më e dashur te Allahu azza wa jall. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot Allahu azza wa jall se njeriu nuk mund të afrohet Allahu azza wa jall me ndonjë vepër më të dashur te Allahu azza wa jall se sa kryerja e farzeve. E pastaj kur ti kryen farzet, i shton edhe nafilet që të bëhet i dashur i Allahut azza wa jall. Gjëra tjetër që preferohet në këtë ditë, o vëllezër, është agjerimi. Preferohet që ta agjerohen 10 ditët e Dhulhijhes, për normal 9 ditët e Dhulhijhes përveç ditës së Bajramit, pra ditës së Kurban Bajramit, e cila është e ndaluar që të agjerohet atë ditë. Pastaj, o vëllezër, preferohet të agjerohet sidomos dita e Arafatit. Dita madhështore e Arafatit. Dita e Arafatit ka një vlerë të veçantë, o vëllezër, për shkak se Allahu azza wa jall në ditën e Arafatit gëzohet më së shumti. Zbret Allahu azza wa jall në qiellin më të afërt të dunjas, dhe Allahu azza wa jall krenohet me robrit e tij të cilët qëndrojnë në fushën e Arafatit, dhe thot Allahu azza wa jall melekëve të tij, dëshmoni o ju melekët e mi se Allahu azza wa jall ua ka shlyer të gjithë dhe këta dhe i ka fal, ua ka shlyer gjunahet dhe të gjithë janë të mëshiruar prej anës Allahut azza wa jall. A dini o vëllezër se kush është më i dështuari në ditën e Arafatit? Më i dështuari dhe më i humburi në ditën e Arafatit është ai njeri i cili qëndron në Arafat dhe mendon se Allahu azza wa jall nuk do t'ia fal. Ky është ai më i raskapituri. Ky është ai më i humburi atë ditë, ai i cili mendon se mëshira e Allahut azza wa jall nuk do të kaplon atë. E po ne të cilët nuk jemi në Arafat, çka të bëjmë?
Neve preferohet që ta agjerojmë këtë ditë. Kur u pyet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për agjerimin e ditës Arafatit, tha: "Ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu wallati ba'dahu." Shpresoj te Allahu azza wa jall që t'i shlyejnë gjunahet e vitit të kaluar dhe vitit që ka vjen. Vitit të kaluar e kuptuam, po vitit që ka vjen, çka do me thonë? Kanë thonë dietarët, vitit që ka vjen ka për qëllim Allahu azza wa jall që nëse një rob bën gjunahe gjatë atij viti, Allahu azza wa jall do t'ja mundson që të pendohet në atë ditë, që gjatë atij viti. Pra nuk do të shkonte Allahu azza wa jall pa i kërkuar falje Allahut azza wa jall për ato gjunahe të cilat i ka bërë, dhe Allahu azza wa jall do t'ja shlyejë në ato gjunahe. Në ditën e Arafatit, o ju vëllezër, për haxhit sidomos të cilët qëndrojnë atje, preferohet që të bëjnë sa më shumë dua, të bëjnë lutje. E duaja më e mirë, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në ditën e Arafatit, cila është? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, duaja më e mirë, lutja më e mirë në ditën e Arafatit është duaja të cilën e kam bërë unë dhe të gjithë pejgamberët para meje, ku tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "La ilaha illa Allah, wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir." Këtë dua shpeshtoje sa më shumë, edhe lutje të tjera të cilat ti je i nevojshëm për Allahun tënd në atë ditë. Pastaj, o vëllezër, përveç agjerimit të kësaj dite, në këtë ditë, në ditën e Arafatit, më i pikëlluari është shejtani, për shkak se e din mëshirën e madhe të Allahut azza wa jall, të cilën e ka Allahu azza wa jall dhe i mëshiron të gjithë robërit e tij, e nuk i takon besimtarit dhe besimtares që të jenë neglizhent në këtë ditë të madhe. Më i pikëlluari, me zemrën më të pikëlluar, më i dështuari në këtë ditë është shejtani, djalli i mallkuar, për shkak se ai e din se çka do të thotë dita e Arafatit. Dita e Arafatit është shtylla, dita e qëndrimit në Arafat është shtyllë për shtyllave të haxhit, ku tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "El-hajju Arafa." Haxhi është Arafati. Ai i cili nuk qëndron edhe një pjesë të kohës në Arafat nuk ka haxh të pranuar. Pra shtylla e haxhit është qëndrimi në Arafat. Pra kjo na qenka një ditë me vlerë, një ditë e madhe. Pastaj për veprave që preferohet është dhënia e sadakas, për shkak se veprat e mira shumë fishohen në muajt e shenjtë. Pastaj leximi i Kur'anit, fjalës Allahut azza wa jall, përmendja Allahut azza wa jall e shumtë, ka se Allahu azza wa jall ka thënë në Kur'an: "Wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat." Përmendni Allahun azza wa jall në ditët e caktuara, në ditët e shënuara. Komentatorët e Kur'anit kanë thonë se në ditët e shënuara, ditët e caktuara, janë pikërisht 10 ditët e Dhul-Hijjes. E mjafton madhështim për këto ditë, mjafton vlerë për këto ditë, se Allahu azza wa jall është betuar në këto ditë. Tha Allahu azza wa jall: "Wal fajri", pasha agimin, "wa layalin 'ashr", edhe 10 netët. Komentatorët e Kur'anit, sikur se Ibn Abbasi, Sa'id ibn Jubairi dhe të tjerë, kanë thonë se Allahu azza wa jall është betuar në 10 ditët e Dhul-Hijjes. Komentatorët, pastaj dietarët në përgjithësi kanë diskutuar se cilat janë më vlerë, 10 netët e fundit të muajit të Ramazanit apo 10 ditët e Dhul-Hijjes. Disa kanë thonë 10 ditët e Dhul-Hijjes, disa tjerë kanë thonë 10 netët e muajit të shenjtë të Ramazanit. Ajo mesatarja dhe mendimi më i saktë cili është se prej netëve më me vlerë janë 10 netët e muajit të shenjtë të Ramazanit, muajit të bekuar të Ramazanit, kurse prej ditëve më me vlerë janë 10 ditët e Dhul-Hijjes. Nuk ka ditë më me vlerë, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, te Allahu azza wa jall, se sa 10 ditët e Dhul-Hijjes. Prandaj me një transmetim nga Hafsa radiallahu ta'ala anha, e cila thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte që i agjeronte komplet 9 ditët e Dhul-Hijjes. Pra preferohet agjerimi. Në këtë ditë, ajo vëllezër, preferohet që ne ta madhrojmë Allahun azza wa jall, të bëjmë tekbir sa më shumë. Tekbiri i përgjithshëm, pra me thonë Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, walillahi alhamd, ka filluar prej kur?
prej ditën e parë të Dhul-Hijjes ne mundemi me bë tekbir vazhdimisht, ta madhrojmë Allahun azza wa jall. Preferohet sa më shumë madhrimi Allahut, me bë tekbir, me bë tahmid, me bë subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar, edhe me e thon tekbirin të cilin e thomi edhe në ditët e Bajramit. Kjo preferohet prej ditën e parë të ditëve të Dhul-Hijjes. Abdullah ibn Omeri dhe Abu Huraira radiallahu ta'ala dilshin në tregun e Medines dhe bënjin tekbir, fillonin me bë tekbir, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, walillahi alhamd. E madhronin Allahun azza wa jall dhe kështu pastaj ju bashkangjiteshin edhe njerëzit të cilën kalonin përreth tyre dhe madhronin të gjithë bashkarisht Allahun azza wa jall. Kurse tekbiri specifik i kufizuar prej cilës ditë fillon, për ne të cilët nuk jemi në haxh, fillon prej ditën e Arafatit, pas namazit të sabahut në ditën e Arafatit, në ditën e 9 të Dhul-Hijjes. Ne fillojmë me tekbir, pasi e falim namazin e sabahut, fillon pas çdo namazi bëjmë tekbir. Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Dhe kështu deri në ditën e 4 të Bajramit në namazin e iqindis. Në namazin e iqindis, pasi falet namazin e iqindis, përfundojnë tekbiret e kufizuara specifike të cilët bëhen gjatë këtyre ditëve. Po ju vëllezër, preferohet përveç dhikrit, preferohet që njeriu të i viziton familjarët e tij, t'i ban lidhjet farefisnore. Preferohet që njeriu dhe është obligueshme që njeriu të largohet sa më shumë prej gjunaheve në këto dita. Në këto ditët e Dhul-Hijjes, për shkak se shkruhen te Allahu azza wa jall të shumëfishuara, sikurse sevapet e shpërblimet që shumëfishohen, ashtu edhe gjunahet shumëfishohen. Në këto dita ju vëllezër, është edhe dita e Kurban Bajramit, e cila është dita më e madhe e vitit, pra me vlerë më të madhe të Allahu azza wa jall e vitit. Kështu tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Prandaj kur u pyet Sheikhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullahu taala dhe tha, cila është më me vlerë, a dita e Xhumë apo dita e Kurban Bajramit? Tha, prej ditëve të javës, dita e Xhumë është dita më e madhe dhe më me vlerë. Kurse prej ditëve të vitit, dita më me vlerë, tha, është dita e Kurban Bajramit, atë ditë kur njerëzit sakrifikojnë dhe therin për hir të Allahut azza wa jall, në shenjë në nshtrimin ndaj Allahut azza wa jall dhe arritjen e devotshmërisë, therin qurbanet e tyre. Për këtë arsye, dietarët thanë, pse janë ditët më të mira të vitit? Pse janë ditët më të mira të vitit? Cila është arsyeja? Kanë thonë dietarët për shkak se në këto dita bashkohen nënat e të gjitha ibadeteve që nuk bashkohen në asnjë muaj tjetër. Pra në këtë vit, në këto dita bashkohet cila? Namazi, haxherimi, përmendja e Allahut, bashkohet plus edhe haxhi, shtylla e 5 e Islamit. Edhe plus është dita e Kurban Bajramit. A ka mundësi që haxhi të bashkohet me ndonjë ibadet tjetër në ndonjë muaj tjetër? Përveç këtyre 10 ditëve të Dhul-Hijjes, nuk ka mundësi. Për këtë arsye tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se këto dita janë ditat më me vlerë të vitit dhe ditët që më së shumti preferohen dhe më shumti shpërblehen veprat e mira të Allahu azza wa jall. Lutim Allahun azza wa jall që të na bën prej atyre të cilët i shfrytëzojnë në hajër dhe në dobi këto 10 ditët e Dhul-Hijjes dhe të arrijmë devotshmërinë dhe të afrohemi te Allahu azza wa jall dhe të furnizohemi me devotshmëri, sikurse tha Allahu azza wa jall, wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Furnizohuni, mirë po dijeni se furnizimi më i mirë është devotshmëria. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.